rastet e tila. 20 raste për vej prat penale kundër gazetarëve janë trajtuar nga Policia e Kosovës gjatë vitit 2022, prej tyre 12 raste me kanosje. Si pas raportit të policisë për periudën janar arpril të këti viti, janë inicuar dhe trajtuar 2 raste. Prokuroria themelore në Prishtinë gjatë vitit të kaluar ka pranuar 12 raste, ku janë dëmtuar gazetarët e medjave të ndryshme në vendë, Prej tyre, prokurori shtetit ka ngritur 7 aktakuza kundër të pandehurve dhe i ka deleguar në gjykat për trajtim të mëtejm, derisa 4 prej tyre janë në procedur të hetimit. Ndërsa drejtori Institutit të Kosovës për drejtsinë e hat miftaraj, thotë se kritikat ndaj gazetarve nga disa përfajsus të institucioneve, por reflektojnë edhe të qytetarët. Kemi por që së pakën e dy vitet të fundit, eh, gazetarët janë cakë i kritikave nga ana vetë pushtetit, nga ana e këshilltarëve, nga ana e ministrave, nga ana e qeverisë, e cila pasaj sigurisht se kjo po reflektohet edhe tek qytetarët. Në bazë të monitorimit që Institutit Kosovës për Drejtësi i vënë në sistemin e drejtësisë, ndër çdo natyrës të drejtsis, kur kërcënohen, kur sulmohen gazetarët, gjykatat shqiptojnë pothuajse dënime të çesharake ku shumicën e kohës janë ose dënime me gjob 300-500 euro ose dënime me kusht kryetari i asociacionit të gazetarëve të Kosovës Gjemal Rexha thot se kohët e fundit ambienti i të bërit gazetari është vështirësuar dukshëm ne angazhohemi uh, vazhdimisht që uh të bashkë me partnerët e ndryshme, pra të këtë organet vendore dhe ndërgëmtarët të sigurisë në Kosovë, të koordinojmë veprimit tona në mënyrë që puna e gazetarve të bëhet e papenguar nga faktore të jashtëm, së mos përshkak të faktit që puna jon ka interes ka që të malë publik. Sulmi i fundit ka ndodhur dy ditë më parë kundër gazetarit të Radio Televizionit të Kosovës, Islam Haxhiu, i cili është sulmuar në Pej ku kishte shkuar për të marrë informacione lidhur me rastin tragjik të vrasjes së nënës nga i biri.